Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13:10 në RTK. Ka skandal edhe 6.7 milion euro të tjera për pagesën e energjisë elektrike për 4 komunat e Veriut, duke quar në 17.7 milion euro për mbulimin e humbjeve për pjesën veriore deri me 31 dhjetor të këtij viti. Darja këtyre mjeteve shtesë dhe mospërmbushja e premtimit nga ana e qeverisë Kurti për adresimin në kësaj çështje me plan konkret kanë gjallur kritika nga spektri politik, opozitar dhe shoqëria civile. Për herë të parë po informohem për juve, dhe më thanë që kosti ka nda 17 milion, sa i përket humbjeve teknike në veri, dhe jonim 10 milion. Ne dim që këto janë rekomandimet e Komisionit për Tregti Industri dhe Zhvillim Ekonomik, dhe gjithashtu i kemi informatat që këto rekomandimi janë duke u shqirtu edhe nga gjykata e kushtetuses. Si grup parlamentar nuk i kemi votu këto rekomandime në seancë plenare, po është e vërtet që njëri prej rekomandimeve ka qenë të më thonë që në afat prej 6 muajve qeveria të vi me plan për adresimin e kësaj çështje. Edhe është mirë të potencohet që ka qenë pikërisht lëvizja vetëvendosje gjatë krejt kohës sa ka qenë në opozitë që ka qenë shumë e zëshme ndaj pagesës rrymës, shpenzimeve të rrymës në 4 komunat veriore. Edhe mu më vije jashtëzakonisht keq, dhe më thonë në qoftë se kostoja prej 11 milionëve, tani veç ka shku në 17 milion. Këto si mjete, dhe më thonë, të kostit, janë mjetet e buxhetit të Kosovës, janë keq që deri më sot nuk e kemi po asnjë hap konkret në adresimin e kësaj çështje, e cila mendoj që është jashtëzakonisht e dëmshme, është e kushtueshme. Kuha po e vërteton që kam pasur të drejtë, sepse tashë 5 muaj, përkundër rekomandimeve të parlamentit në raport me kostin, nuk kemi asnjë lëvizje faktike, as juridike, mbi shtrirjen e autoritetit në atë pjesë. Përkundrazi, kemi një përketësim të situatës së sigurisë dhe politike për zonën në fjalë, për pjesën veriore të Kosovës. Në këtë rast, në pozicion të pafavorshëm, është kosti, ZRE dhe instanca tjera, sepse po kalon afati, ku instancat e qeverisë nuk kanë ndërmarrë asnjë veprim, as politik, për të stabilizuar dhe për të filluar implementimin e ligjit në shtrirjen e autoritetit në pjesën e energjisë. Konsiderojmë që ndonë se koha prej 6 muajve për të zgjidhur problemin ishte koha e shkurtër, prapse prap qeveria do duhej të sillte një plan të detajuar në kuvendin e Kosovës, se si do t'i qasësh çështën e Veriut, se cila është zgjidhja afatgjate të cilën qeveria e sheh në mënyrë që ne të mos vazhdojmë të paguajmë paratë për atë pjesë të Kosovës, si u paguan nga kosti, si u paguan nga qeveria, si u paguan nga faturat tona, prap jemi ne si konsumator që po paguajmë për atë pjesë të Veriut. Dhe në këtë kuptim konsideroj që ai arsyetimi që është dhënë atje atëherë ka qenë vetëm një justifikim për të paguar, pra për të vazhduar këtë pagesë nga ana e shtetarëve të pjesës tjetër të Kosovës. Ambasada e SHPA-s ka konfirmuar se Kosova nuk do të marrë pjesë në samitin për demokraci që do të mbahet për herë të parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës më 19 dhjetor. Ata thanë se kjo nismë nuk mund t'i akomodojë të gjithë partnerët pasi qëllimi ka qenë që të përfshijnë demokracitë me lloj-llojshmëri të madhësisë popullsisë. Në reagimin e ambasadës thuhet se SHPA-ja mbetet e përkushtuar që të punojë me Kosovën në forumet e tjera për të avancuar dhe fuqizuar demokracinë, promovuar respektimin e të drejtave të njeriut dhe për të luftuar korrupsionin me qëllim që bashkë të dëshmojnë se demokracitë angazhohen për nevojat e qytetarëve të tyre. E deputetja e PDK-s Blerta Deliu Kodra ka reaguar për mosftesën e Kosovës në samitin e demokracive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mes një postimi në profilin e saj në Facebook. Deliu Kodra ka shkruar se kjo mosftesë do të dëmtoj edhe imazhin edhe argumentin lobues për njohje. Garancia amerikane në botë se Kosova po zhvillohet në një shtet demokratik ka qenë argumenti më i fuqishëm i diplomacisë kosovare në kërkim të njohjeve të reja, ka shkruar ajo. Sipas saj, mosdërgimi i ftesës në samitin e demokracive shpreh në mënyrë implicite dyshimin amerikan për orientimin politik dhe strategjik të Kosovës. Kjo konsekuence prodhuar nga qeveria për më tepër do të ushqejë aspirimet e politikanëve dhe vendeve antiperëndimore të shtrinj ndikimin e tyre në Kosovë.
E shpallja e dy zyrtarëve rus persona non grata ka dëshmuar se Kosova është vend proper ndimor. Ekspertja e sigurisë Besa Kabashi Ramaj tha se rastet e ndryshme të spionazheve ndodhin të shumë shtete të fuqishme. Ai thotë se ngjarjet e fundit kanë vënë në pas se Agjencia Kosovare e Inteligjencës ka probleme të brendshme. Përderisa rastet e spionazhës nuk janë të izoluar dhe ndodhin edhe shteteve të fuqishme, përderisa edhe rrjedhja informacioneve ndodh edhe në institucione të vendeve të fuqishme, ky fakt i vetëm nuk mjafton për me u ndjeje që jemi të pasigurt. Por, ky fakt i vetëm mjafton për me kuptu që kemi hapsirë për përmirësim dhe që kemi ndoshta edhe probleme serioze strukturore brenda institucioneve caktuara, të cilat duhet me i adresu për me parandalu rrjedhjet e më të tjashme. Natyrisht, duhet vlerësu më së pari se çfarë informate është ka rrjedh, sa është e vlefshme, sa shkakton, sa është e vlefshme, natyrisht motet me ato se sa dëm mundet me i shkaktu Kosovës, dhe në çfarë aspekti, cili ju qëllimi, motivi, pra pa rrjedhje se informatës, te kush është rrjedhë informata. Gjitha këto informacione mandej atë ndimojnë me kuptu se sa në rrezik është vendi. Vazhdojmë edicionin me informacione rreth pandemisë. Procesi i vaksinimit kundër COVID-19 po vazhdon me ritëm të ngadalshëm. Në javët e fundit ka rënje të interesimit për vaksinim, andaj edhe Ministria e Shëndetësisë ka ofruar alternativa të ndryshme, duke hequr edhe terminin si obligativ, duke mundësuar kudo vaksinimin. Deri më tash në Kosovë janë administruar rreth 1.6 milion vaksina, ku me dozën e dytë janë vaksinuar mbi 7.037.000 qytetar. Aktualisht 49 pacientë janë në trajtim mjekësor nga COVID-19 në klinikat e QKUK-s dhe spitalet e përgjithshme, ndërsa 15 pacientë janë me oksigjenoterapi dhe një në mjekim intensiv në gjendje të rënduar shëndetësore. Legislacioni aktuali vlerësimit të performancës së mësimdhënësve po kërkohet që të ndryshohet pasi po vlerësohet se ka mungesë të besueshmërisë. Engas Bashku thonë se asnjëherë nuk do ta pranojnë vlerësimin e mësimdhënësve nëpërmjet testimit. Po ne kemi thënë dhe e themi përgjithmonë, madje kam thënë gjuhën më të thjeshtë popullore, sa të jamon dhe sa të ka zbash, cilësim gjithsisht vlerësim të njohurive të mësimdhënësve me test nuk do të ketë, por zbashku ka vite që i lutë mashtin dhe të tjiret dhe qeverin që ta forcojnë në sektorin e inspektorëve profesional, që inspektorët profesional të shkojnë në shkollë dhe ta bëjnë vlerësimin nga afër. Vlerësimi i performancës paraqet një obligim ligjor i cili është anashkaluar për tashmë vite me radhë. Ky mos vlerësimi i performancës ka rezultuar me një komunitet të jashtëzakonisht të madh të mësimdhënësve, e cila pastaj po kthehet edhe një përkushtim më të dobët dhe një dekurajim për plot ata mësimdhënës të vullnetshëm. Bëhet fjalë për një proces mjaft kompleks e para, për shkak të indikatorëve të shumë të cilët tradicionalisht përdoren kudo në botë për ta vlerësuar performancën e një mësimdhënësi, që përfshin do të thotë zbatimin e plan programit apo kurrikulës për nivel shkollor, pastaj është vlerësimin nxënësve, rezultatet e nxënësve që është shumë e rëndësishme për të vazhduar me aktivitetet e lira që ne mësimdhënësi bën gjatë një viti shkollor, duke vazhduar me kualitetet personale dhe profesionale të mësimdhënësit. Gjitha këto pra janë disa indikatorë të shumë të cilët përdoren për të vlerësuar në mësimdhënësit. Të rritjes së çmimeve tani rritja e pagës minimale është urgjente, thonë njohësit e çështjeve ekonomike. Sipas tyre, në këtë mënyrë konsumatorët do të mund të kenë më tepër fuqi të konsumit. Për ne si organizatë që punon në promovimin e zhvillimit të qëndrueshëm dhe si organizatë që jemi duke implementuar tashmë që 2 vite platformën mbrojtjesit e konsumatorëve, është vërtet shqetësuese të shohim një rritje kaq rapide dhe të papritur të çmimeve në një kohë kaq të shkurtër. Kjo përbën një vërtet një problematik për shumë familje kosovare, të cilat nuk mund të përballojnë rritje të tillë të çmimeve, sidomos në një kohë kur tashmë po fillon muajt e dimrit, ku edhe konsumi energjisë elektrike, edhe konsumi i produkteve të tjera rritet, dhe në këtë mënyrë qytetarët e kanë mjaft të vështirë të përballojnë këto rritje të shkaktuara të çmimeve. Spori paga minimale është shumë e ulët dhe nuk është ndryshuar domthonë për më shumë se një dekadë. Qeveria para se me orë në pushtet ka premtuar që të ngrit pagën minimale dhe është momenti domthonë që paga minimale të ngritet, për shkak
të gjitha rrethonave ekonomike tu e pos parasysh edhe i inflacionin. Sepse qeveria gjithnjëherë ndër politikat e saj nuk duhet kujdeset vetëm për punëtorët të cilët preken domethënë nga buxheti i shtetit, qoftë ata që punojnë në sektorin publik apo ata që përfitojnë përmes skemave sociale, por duhet të mendojë domethënë për gjithë popullatën dhe në këtë rast ju del në ndihmë. Ecim tutje me informacionet të ditës. Ministri Zhvillimit Rajonal Fikrim Damka thot se ligji për zhvillim rajonal tashmë është gati dhe do të dalë për diskutim publik. A i shpreson që do të marrë edhe mbështetjen e deputetëve të kuvendit. Ligji tani është ofër gati të delë në opinion, të marrim komentat prej opinionit. Deri tani është punuar mjaft me këtë ligj, edhe sonte është një punëtori për këtë ligj, derisa na e flasim për këtë çështje. Besim se shumë shpejt do të marrim edhe opinionin të menaxherëve, do të marrim edhe komentat edhe sugjerimet prej jashtë këtij ekipi, derisa vjen te kuvendi. Edhe besoj se edhe në kuvend deputetët do të kontribuojnë që të kemi një ligj cili do të jetë baza për punës tonë. Në ligj që kemi para pa disa sfidat, cilën mendojmë se do të jetë në dobi të Kosovës. Sidomos kemi planifikuar të ketë një program kombëtar zhvillimit të Kosovës, cili do të hartohet për 5 vjeç të ardhshëm me diskutimet edhe me elaborimet matutishme. Në pikalimin kufitar në hanin e Elizit, oficerët doganor kanë parandaluar futje në mjeteve të ndryshme të punës gjatë tentim kontrabandës. Gjatë kontrollit në vendin e Gomës, rezervë është hasur në mall të padeklaruar, i cili ishte fshehur me qëllim të kontrabandimit. Mallrat e gjetura ishin vida të llojeve dhe madhësive të ndryshme, teher rrafshuese me bateri. Të gjitha mallrat e gjetura janë konfiskuar, si dhe është iniciuar procedura kundërvajtëse.